Zëri që lëviz komunitetin. Albaus TV për shqiptarët në Australi. Sot jemi mbledhur këtu si të gjithë shqiptarët, vëllezër e motra tanë në Tiranë për çlirimin e Shqipërisë dhe poshtë tradhtarin e kombit Edi Ramën. Kërkojmë Shqipërinë e re, kërkojmë një Shqipëri etnike ku të gjithë shqiptarët jenë bashkë, ku të gjithë shqiptarët intelektual të formohemi dhe të forcojmë një tim të fortë shqiptar. Se deri më sot kemi qenë, si thomi vetë ne çdo herë jemi një tim individual. Mendojmë vetëm për vete, jo për të tjerët. Pa krijuar një tim të përbashkët, do të kemi shumë zorë që të krijojmë edhe një Shqipëri të lirë. Prandaj udhëthirjet e gjithë shqiptarëve kudo që janë, në diasporë dhe në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Iliri, Qamëri, të bashkohemi të gjithë një zërit për të mposhtur këtë diktatoriat të madh, i cili po na zhyt thellë në thellë këto 35 vitet e fundit. Prandaj ju bëj thirrje të gjithëve, ejani dhe mos flini, se prapë po na zë një gjumë. Ejani të gjithë së bashku, të krijojmë një shtet të ri, dhe të japim në dorë rinisë son, e cila është më tepër edukuar se gjeneratat tona, të cilët i kanë sytë e hapur në të katër anët e globit. Prandaj jemi ne sot këtu për t'ju treguar kryeministrit Rama që nuk janë më ditët e tua të vjetra të cilët ti ke përdorur për interesat tuaja personale. Sot shqiptarët, kudo që janë, e kërkojnë të drejtën dhe jo gënjeshtrat e qeverive tona të sotme dhe ato të mëparshme. Prandaj edhe njëri u bëj thirrje të gjithëve kudo që jeni, ejani të bashkohemi sa më fort. Dhe ja siç vjen telat e Çtelisë. Më vjen shumë rënd që asnjë nga VIP-at tonë, artistat, këngëtarët, janë fshefur në përdhomat e tyre dhe nuk dalin, kurse kur vinë në diasporë, kërkojnë që ne t'u japim lek se na ka marrë malli për Shqipërinë. Po, është gjë e vërtet që ne na merr malli për Shqipërinë, se neve atje kemi lindur, ndoshta trupin e kemi këtu, por çdo ditë kur zgjohemi, zemrën dhe mendjen e kemi në vendinën tonë. Prandaj ju bëj thirrje ju VIP-ave, ju këngëtarëve të cilët mendoni se jeni me të vërtet këngëtar, dilni jashtë atje dhe me gjithë fanzat e tua të shtohet numri sa më shumë. Edhe njerë, ju bëj thirrje, të gjithë kudo që jeni me mikrofonat tuaja, mos këndoni në përdhoma dhe dasma, po atje në shesh të Tiranës. Prej 31 vitesh kam jetuar në Shqipëri, edhe unë ndodhem sot në 3 vite e gjys në Australi. Arsyeja pse jam sot këtu, është sepse në zemrën time më rref akoma zemra për Shqipërinë, më mungojnë prindrit, i shikoj se si sakrifikojnë, edhe ndihem shumë bosh, por nëse vendi im do kthehej atje ku ishte, ku ne dëshirojmë, unë sinqerisht do ta lija këtë vend. Nuk dua ta lë kontributin tim këtu. Kontributi im të dëshiroja ta vazhdoja në vendin tim, atje ku gjyshi im, atje ku babai im lanë gjithçka për vendin e tyre. Por ne nuk kemi problem të jashtëm. Problemi ynë është një problem i brendshëm, ekonomik, politik, social, të cilë është i rrezikuar drejt zhdukjes. Ne nuk duam të zhdukem. Kemi jetuar me shekuj, kemi luftuar me shekuj dhe kemi rezistuar. Sot ne kemi një armik të brendshëm. Armiku i brendshëm është më i vështirë se sa armiku i jashtëm. Nuk kemi të merruar nga Turku për 500 vite, as nga Greku, as nga Serbi. Por ne problemin e pas kemi brendshëm. Duhet ta luftojmë armikun në brendshëm që të kthejmë atë çka ne realisht meritojmë. Çfarë ndryshime dëshironi të shikoni në Shqipëri? Në drejtësi. Drejtësia është pika jon, hallka jon më e dobët. Është një zinxhir i kaputur. Në arsim, unë shikoj arsimin sot në Shqipëri është në pikën më të ulët. Mjekësia është skandal. Të gjithë kolegët e mi që kanë mbaruar universitetet sot janë larguar për arsye shumë të thjeshtë. Kërket rroga shumë të ulta, mos pasja e mjeteve të duhura dhe mos sigurimi një pune. Nëse gjitha këto që i thatë ndryshojnë, a do të ktheheshit në Shqipëri? Po, unë do të kthehesha dhe do t'i thosha Australisë shumë faleminderit për gjithçka që më ke ofruar, por vendi im thret për mua. Në pyetje këto ditë është trualli shqiptar dhe vetë Shqipëria, por unë besoj bindshëm dhe gjithë
shqiptarët i thras të jemi të bashkuar, si shqiptarët e Shqipërisë, të Kosovës, shqiptarët e Malit të Zi, shqiptarët e Luginës së Preshevës, shqiptarët e Maqedonisë, gjithë shqiptarë duhet jemi së bashku kur është në pyetje çështja shqiptare. Jemi si një trup dhe ashtu duhet të veprojmë. Sikur ta presim gishtin e këmbës të vogël, do na dhem në zemër. Sikur ta presim veshin, do na dhem në zemër. Na pritet Shqipëria dhe na dhem zemra. Prandaj i thras gjithë shqiptarët, kudo që t'jenë lindur, edhe ato të cilët janë lindur në mërgim dhe i qanë zemra për vendin e gjyshrave tyre, të gjithë të jenë së bashku, por nuk është koha për gjumë vlezër, nuk është koha për të pushuar, por është koha që të jemi më aktiv dhe andaj ju përsis thëndjen se femin e rritën gjumi, por qoftë që një popull flen, ai popull vdes. Prandaj mos flejmë vlezër, të jemi edhe njeri u them të bashkuar, si që na kanë thënë gjyshrit tanë, pleqrit tanë, që thupër për thupër, në qoftë që i merr një thupër të vogël, një dru të vogël e thyen çdo kush, por në qoftë që gjitha thuprat, gjitha drut bëhen së bashku, e atëherë e kanë me vështirë na thyen ato të cilët nuk e duan Shqipërinë demokratike, nuk e duan Shqipërinë të fortë, nuk e duan Shqipërinë të lirë, nuk e duan Shqipërinë e mirë. Rof Shqipëria, rof populli shqiptar dhe roshin gjithë trojet tona të lira dhe qoftë e përjetshme Shqipëria jonë. Se shkon e shet vendin që kanë luftuar gjyshet, baballarët, fëmijët, nipër e mbesa, këtë kanë luftuar për atë vend, edhe ai sot ka dalë aty edhe do ta shesi vendin aty për asgjë hiç. Po ai duhet ta ditë se sikur se në Kosovë që luftuan, që u vran, gjithë ato njerëz që u vran, për atë vend u vran, e prapë Kosova doli e fituar. E ai duhet të shohë aty përpara të si u bën Kosovë, duhet të marrë shkollën, që Shqipëria të jetë e lirë, të jetë Shqipëria jonë, që jemi të kënaqur. Ai doli e shiti edhe bon dallavere tjera.